Përshëndetje të dashur nxënës dhe prindër, ja kur i takuam sërish me lëndën e matematikës për klasën e parë. Tema herën e kaluar ishte një më pak, një më shumë, tashmë jemi tek 2 më shumë, 2 më pak, numrat deri në 30. Le të përsërisim edhe një herë numërimin nga 0 deri në 30. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mbas 20-s kush vjen? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 dhe 30. Tashmë ne kemi numërimin me 2, që do thotë jo vetëm 1, por 2 numra. Le t'i shikojmë tashmë me këto rrethët që unë kam vendosur për t'i dalluar. Nisemi nga numri 0 dhe ne do të hidhemi 2 hapa, 1, 2. Dhe nga 0, 2 më shumë është pikërisht numri 2. Pra ne do të shohim pikërisht këto rrethët e vogla me ngjyrë blu dhe do t'i numërojmë me nga 2 tashmë. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Në këtë lloj mënyre, ne vazhdojmë me numërimin deri në 30. Ja, le ta bëjmë një provë së bashku. 10, 12, 14, 16. Mas 16-ës, shtojmë dhe 2, 18, 20. Nga 20-a, shtojmë 2, 22, 24, 26, 28 dhe 30. Le të shikojmë edhe një herë në mënyrë që ne t'i kuptojmë sa më mirë, le të shikojmë me bashkësitë. Atëherë, te bashkësia e parë ne kemi 3 zogj. Ja ku e kemi edhe paraqitjen, të shikojmë 2 më shumë. Tashmë kujdes, nuk kemi 1, po kemi 2 më shumë. Që do thotë, nëse ne jemi te numri 3, do të shtojmë 2. Dhe ti paraqesim edhe këtu 1. 2 të bashkësia jonë. Pra, 2 më shumë se 3, në dalin 5 zogj. Shikojmë tashmë 2 më pak. Bashkësia e parë, ne kemi të paraqitur 5 flamuj, ja dhe paraqitje grafike, 2 më pak se 5, tashmë kemi 5, si kemi thonë, nëse theme më pak, ne do të heqim 1, 2. Atëhere, i heqim dhe të bashkësia jonë. Heqim 1, heqim 2. Sa në mbetën? 3. Dhe ne i shkruajmë të bashkësia jonë 3 dhe paraqitjen grafike 3. Tashmë le t'i shikojmë edhe në këtë lloj mënyre. Sa është 2 më shumë se 3? Ne çfarë do veprime do të bëjmë tani? Ne do të shtojmë 2, që do të thotë një rreth, dy rreth. Le t'i numërojmë sa na dolën. 1, 2, 3 që i kishim, shtojmë dhe 2, 4, 5. Pra, fillojmë me 3, shtojmë 2 dhe del pikërisht numri 5. Dhe themi dhe fjalin ton, 2 më shumë se 3 është 5. Atëherë, le të shohim edhe me paraqitjen në boshtin numerik, por edhe me gjethet tona që tashmë u bën të njohura. Atëherë, 2 më shumë do të thotë që ne do t'i shtojmë 2, pra plus 2, 2 pas numrit, por edhe 2 më i madh se sa numri që ne kërkojmë. Atëherë, ne kemi 3 gjethe, nëse ne duam t'i shtojmë 2, atëherë do jetë pikërisht 1, 2. Le t'i numrojmë së bashku, 1, 2, 3, 4, 5. Pra, 2 më shumë se 3 është numri 5. Le të shikojmë 2 më pak. Sa është 2 më pak se 5? Ne kemi të paraqitura 5 rrathë. Nëse ne tashmë duam më pak, ne mësuam që ne do të heqim. Që do të thotë, ne heqim 1, heqim 2. Tashmë, sa në mbetën? Fillojmë me 5, i heqim 2, në mbetën, le t'i numërojmë 1, 2, 3. Të dyja këto nuk do t'i numërojmë, sepse ne i kemi hequr. Atëherë, si e themi fjalin tonë, 2 më pak se 5, është 3.
Le ta shikojmë edhe në boshtin numerik. 2 më pak do thotë që ne I heqim 2 minus 2. 2 përpara, kemi kujdes. Nëse themi 2 më shumë, do të jetë tek boshti numerik mbrapa ose më I madh. 2 më pak do të jetë pikërisht përpara, të mos ngatrohemi. Atëherë, ja ku kthehemi mbrapsht. Jemi tek numri 4, kthehemi 3, ama kemi vetëm 1 më pak. Na duhet edhe një tjetër, 2. Pra, 2 më pak se 4. Ja ku I kemi 4 gjethet tona, heqim 1, heqim edhe një tjetër, dhe na mbeten pikërisht 2 gjethe që I kemi të paraqitura në figurë. Dhe themi, 2 më pak se 2 më pak se 4 është 2. Le të shikojmë dhe një ushtrim tashmë së bashku. Vizato 2-3 këndshë më shumë nga secila kuti ne do vizatojmë gjithmonë duke shtuar me nga 2. Atëherë le të numërojmë sa kemi, sa 3 këndshë kemi në kutin e parë. 1, 2. Nëse ne I shtojmë dhe 2 të tjera, janë pikërisht 1, 2, 3, 4. Pra nga 2 I shtojmë 2 u bën 4. Nga 4 ne do t'i shtojmë 2 dhe na dalin 1, 2, 3, 4, 5. 6 tre këndshë. Nga 4, 2 më shumë, 6. Nga 6 tani, kërkojmë 2 më shumë, që do të thotë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, le ta përsërisim vargun tonë. 2, 4, 6 dhe 8. Tashmë I kemi parë me figura, le të shikojmë dhe një mënyrë tjetër, një ushtrim me plotësimin e tabelës. Fillojmë, I kemi numrat pikërisht në mes të tabelës. Kemi 15, 10, 5, 16 dhe 28. Tashmë, të gjitha këto numra do t'i marrim 1 nga 1, 15, 2 më pak dhe 2 më shumë. Është shkruar 2 më pak pikërisht në këtë lloj pozicioni sepse ne duam të kalojmë, nëse mbani mend të boshti numerik, do të kalojmë 2 përpara 15-s dhe 2 numra pas 15-s, 10-s apo çfarë do lloj numri që është. Atëherë, kemi 15. Kemi numrin 15. 2 më pak do të thotë që ne I heqim 2. Atëherë, heqim 1, heqim 2. 13. 2 më shumë se 15, kemi 15, I shtojmë dhe 2. 17. Ja ku e kemi numrin 17. Fillojmë me numrin 10. Nga 10, 2 më pak, kemi kujdes, nga 10, 2 më pak. Tash do t'i shtojmë apo do t'i heqim? Ne do t'i heqim. 1, 2. Dhe është numri 8. E shënojmë numrin 8. 10, 2 më shumë. Tashmë do t'i shtojmë. Nga 10, ne nuk do nxjerrim edhe një herë 10 kishtat për t'i numëruar që ne kemi po 10, por nga 10 ne do të vazhdojmë numërimin. Mbas 10-s, cili numër vjen? 11, 12. Pra do ndalemi te 12-a sepse na duhen vetëm 2 numra më shumë. Kemi numrin 10, 2 më shumë, 12. Le të fillojmë me numrin 5. 5, 2 më pak, ne tashmë nuk do ta fillojmë nga fillimi, po me njëherë ne kuptuam që 2 më pak do të thotë sa herë që ne dëgjojmë fjalën më pak, ne do t'i heqim. Kemi 5, heqim 2. 1, 2. Sa na mbetën? 3. Kemi 5, do t'i shtojmë tani 2. 5, 6, 7. I shtojmë 2. Kemi numrin 16. 16, 2 më pak. 16, I heqim 1 dhe 2. Atëherë mbetën 14. Kemi sërish numrin 16, tashmë do t'i shtojmë 2. 1, 2. Dhe na del numri 18. Ja pikërisht numri 18. E fundit, 28. 28 do t'i heqim 2 sepse kemi 2 më pak kërkesë. Ju lutem mos u ngatroni me kolonat me rreshtat e tjerë. Kemi vetëm numrin 28. Gjithmonë do merremi vetëm me pjesën e këtij numri, të mos I ngatrojmë numrat me njëra tjetrën. Kemi numrin 28, tashmë kemi 28, 2 më pak 26. Si dhe 28, 2 më shumë 28, 29, 30. Dhe të shtëpia. 2 më shumë janë po të njëta gjëra që ne në fakt mësuam sot. 2 më shumë se 4, kujdes, nuk do të themi
nuk numrit 2, nuk do t'i shtojmë 4, por numrit 4 pikërisht mbani mend që këti numri që është këtu në këtë lloj pozicioni, 2 më shumë se mbas fjalës, mbas listës se, ne do të kemi 4-ën. Pra 4-s ne do t'i shtojmë 2. Dhe do e gjeni ju. 2 më pak se 20. Kujdes, sërish numri 20 ne do t'i heqim 2. Si dhe, të njëjtin ushtrim që ne bëmë së bashku, vizato 2 rrethor më pak. Ne në fakt bëmë ushtrimin 2 rrethor më shumë, tashmë e kemi 2 rrethor më pak. Nëse këtu ne kemi 9, ne do t'i heqim 2 rreth. Sa na dalin? Të del një numri caktuar. Sërish numri caktuar do t'i heqesh nga 2, nga 2. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Miru takofshim në mësimet e ardhshme. Gjithë të mirat.